Mirëmbrëma. Një informacion para prak lidhur me ngjarjen ndodhur rreth orës 22:30 të natës së sonshme në sallën operative të drejtorisë vendore marr një telefonat që shtetësja Diana Vukaj, banuese në lagjën Nocmazi, ka humbur kontakt, ka dy ditë që ka humbur kontaktet me familjarët dhe afërmit e saj. Në vlerësim të telefonatës, kemi organizuar shërbimet e policisë, verifikimi i parë në banesën e kësaj shtetëse, ku është konstatuar dhe gjetur e pa jetë shtetësja Diana Vuka, moshës rreth 60 vjeç. Më njëherë është ushtruar kontrolli në territorin për rreth ambientin e shtëpisë dhe në rrotinat përafër për rreth shtëpisë është kapur dhe ndaluar vllai i saj Fabian Vuka, rreth 56 vjeç. Po kryen veprimet procedurale, mendohet që kemi të bëjmë një krim brenda familjes. Ngjarja është e rëndë. Po kryen veprimet procedurale, po për sqarimin e rrethanat më teshme. Ju bëjmë me dije që Diana Vuka është emigrante në Gjermani dhe është kthyer para 3-4 ditësh nga Gjermania në banesë. Vrasja është kryer mbrëmje zjarri. Janë siguruar një pjesë e mirë prova dhe po punojnë për sqarimin e plotë rrethanave për të cilat do merrni një informacion me detyrën. Kufoma është brenda banesë, brenda dhomën e gjumit saj. Për informacionet të ndeshme do t'ju sqarojmë në përfundim të hetimit. Gjarja mendohet se ka ndodhur para 2 ditësh apo gjatë ditës. Gjarja mendohet, tash do t'jen ekspertët ata që do vlerësojnë. Si ishte gjendja e autorit? Ishte varur nga alkooli? Tash paraprakisht në autoria është autori dyshuar, ashtu se mund të themi autori, s'mund të ashtu, autori dyshuar është në kushtet depresionit, është në kushtet në gjendjen e alkoolit. Po ju them që paraprakisht kam që u them më tepër, do të sqarojmë dhe do të njoftojmë. Do të është kapur nga shërbimet e policisë. Faleminderit. Në vrasim.